Mëngjes miq të Soçtat, mirë se vini në emisionin e mëngjesit edhe për këtë javë, për këtë ditë të hënë. Si gjithmonë tani si me parashikimin e motit dhe këtë herë do të jemi në një lidhje të drejtë për drejtë me Adiola Abani nga Meteo Alp. Mirë mëngjes, mirë se u gjej. Dhe mirë se vini në emisionin e mëngjesit, për herë të parë mbase për ju në studion tonë, në studion e qytetit të Pogradecit. Si do të vijojë parashikimi i motit për këtë javë? Në fakt, qyteti Pogradecit sot paraqesisht me motë të kthjellët gjatë gjithë ditës, edhe pse gjatë pas ditës presim kalim me vranësirash nuk do të kemi rreshje shiu, ndërsa dita e martë nis me motë të kthjellët, por gjatë orëve të mesditës dhe kryesisht pas ditës do të kemi shtim të vranësirave të cilat do të sjellin edhe ndonjë shi afat shkurtur, por në sasi shumë të pakët. Këto kushtet e motit të fakt që cila do të paraqiten me kthjellime gjatë paradit, ushtim të vranësirave gjatë mesditës dhe pasdites duke sjell shirat izoluar, do të vijojnë edhe gjatë ditës së mërkurë, por në vijim edhe deri në fund javë. Kështu që sot duhet të shijoj motin e kthjellët në zonën e Pogradecit, ndërsa pjesa tjetër e javës na sjell paraditet me kthjellime, ndërsa mesdita dhe pasditja sjellin ushtim të vranësirave dhe shira të pakët dhe të izoluar. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot edhe nesër vlerat ditore, kryesisht ato të mëngjesit dhe mesditës, mbeten të larta, duke qenë se vlerat minimale në qytetin e Pogradecit sot kanë shënuar 11-12 gradë Celsius. Pritet që edhe nesër të mbetemi gjatë mëngjesit në këto vlera termike, ndërsa maksimumi parashikohet deri në 24 gradë Celsius. Por duke filluar nga dita e mërkurë, nga mesi javës dhe në vijim deri në fundjavë, presim një rënje graduale të vlerave termike, ku vlerat minimale zëbresin në 8 gradë Celsius, ndërsa ato maksimale parashikohen jo më shumë 10 në Celsius. Ndërsa për sa i përket kushteve atmosferike në të gjithë Shqipërinë, sot dhe deri nesër pak pas mesditës presim të mbetemi me motë të kthjellët, më pas do të kemi shtim të vranësirave lokale gjatë ditës së martë në zonat lindore, kryesisht duke sjell shira afat shkurtër, duke filluar nga dita e mërkurë dhe në vijim deri në fundjavë do të kemi her pas here motë kryesisht gjatë ditës dhe pas ditës duke na sjell shira në që mesi javës dhe në vijim sim të kemi një paqëndrim të kushteve atmosferike, edhe pse sim sasi të mëdha të rreshjeve të shiut, her pas here do të jenë prezente në vendin tonë. Temperaturat e ajrit sot edhe nesër mbeten të larta, ku presim maksimume në rang territori edhe 30-31 gradë Celsius. Duke filluar nga e mërkura dhe në vijim, do të kemi rënje graduale të temperaturave të ajrit, ku pritet që maksimume të jenë jo më shumë se 24-25 gradë Celsius. Kështu që do të kemi rikthim në pranverë, duke filluar nga e mërkura dhe të paktën deri në fundjavë. Pra do të kemi në fund atë sezonin që të gjithë mezi po e prisnim, që këtë vit na vonua paksa. Po, është e vërtet, pasi kemi patur dimër dhe më pas disa ditë vere, por fatmirësisht me ditave në fund të parë kemi vlerë të pranverës dhe të muajit të cilin e ndodhi. Falenderoj shumë që ishe pjesë e emisionit të mëngjesit. Faleminderit juve, një javë të mbarë.